Një bashkëpunim në mes të ekipit amator të Trushit dhe klubit të futbollit Vllaznia bëri të mundur organizimin e një ndeshje miqësore futbolli në nderim dhe përkujtim të ish futbollistit trushian, 26 vjeçari Tahet Çokthi, i ndar nga jeta pa kohë më parë. Për këtë në stadiumin Reshit Rusi, përballë skuadrës së Trushit, pjesës së cilës ka qenë edhe ish futbollisti Çokthi, është vënë Vllaznia B, skuadër e cila konkuron në kategorinë e dytë të futbollit. E nisur me një minutë heshtje në nderim të ish futbollistit Çokthi dhe me një uniform ku ekipi Trushit është paraqitur me një uniformë sportive ku ishte stampuar foto e ish kolegut të tyre, përballja në fjalë është zhvilluar me një luftë të fortë sportive. Për këtë rezultati që përfundoi me fitoren e Vllaznisë B me rezultatin 2-1, për pjesëtarët e skuadrës trushiane i rëndësishëm ishte nderimi dhe përkujtimi që ata i bën ish kolegut të tyre. Falenderojmë klubin Vllaznia, drejtorin e akademisë, gjithë stafin e tyre bashkë me trajnerin e skuadrës së Vllaznisë, që na dha mundësinë të kujtojmë shok tonin. Një lojtarë të unë shumë të mirë, që këna pasë, a jetë qokës. A ishte shoku jonë, do djetë shoku jonë për gjithmonë. Këtë vetë ne ishe e zhvillume për respekti, unë falenderoj nga zemra drejtorin se nga priti, trajnerin e Vllaznisë B se nga me pritën e nga një mundën me zhvillu këtë ne ishe, për respekti. Si pas organizatorve, veprimtarit të tila përkujtimore në nderim të kolegut të tyre do t'jenë të pranishme edhe në vitet e tjera në vazhdim.